Legenda. The Kings of Hip Hop. Historia. Most rated and top charted. Një rrug plot suksese. One of the best. Një emër. Lil Jon. Lil Jon. Në datën 9 maj, për herë të parë në Shqipëri. Turn down for what? Në një koncert ekskluziv në Pallatin e Sporteve. Aslan Rusi, ora 19. The After Party, ora 24, në Moscow Club. All y'all scruples, y'all got to go. We taking over this club tonight. Little Johnny Side Boy.